Mes tolerancës mund të luftojmë urrejtje. Dhe mos harroni, nëse ndodh në internet, mund të ndodh edhe fizikisht. Gjua urrejtjes mund të qojnë e keshajtimin dhe njëzve më afsit e kufizuara. Gjua urrejtjes dëmton si viktimën, ashtu edhe personin që e përdorë. Seksist nuk lindë, por seksist për fatë keqë